Pavarësisht se është një zonë turistike me flukse të larta, në Lezhë nuk ka një udhërrëfyes turistik. Megjithë përpjekjet e mëparshme me kurse nga Qendra e Formimit Profesional Shkodër që rezultoi e padobishme, pasi certifikata nuk njehej nga Ministria e Turizmit, udhërrëfyesi turistik nuk u formuan për Lezhën. Duke parë këtë nevojë emergjente dhe të domosdoshme, Bashkia e Lezhës ndërhyri, duke afruar zgjidhje për të rinj të interesuar. Në bashkëpunim me Poseidon Travel është siguruar kursi për udhërrëfyes turistik, i akredituar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, duke mundësuar edhe pagesën e 50% të vlerës së certifikimit, ndërsa pjesa e mbetur do të mbulohet nga kursantët. Pas këtij aktiviteti, ne synojmë që edhe këto guida që nesër dalin të njohura nga certifikimi i sjellën nga Ministria e Turizmit që i akrediton këto, për të dalur nesër në karrierë, në mënyrë që gjithë këta asete turistike të vizitohen dhe të jenë këto personat kyç që dërgojnë dhe informojnë turistët për këta vende të bukur që Lezhë ka. Gjatë takimit sensibilizues për nxitjen e të rinjve që të bëhen pjesë e kursit për udhërrëfyes turistik, përfaqësuesja Poseidon Travel u ndal te kriteret që duhen plotësuar. Kandidati duhet të jetë mbi 18 vjeç, pra këtë mbaruar minimumi arsimin e mesëm, pastaj larta etj. Janë kritere plus. Të ketë një gjutë huaj. Kjo nuk është e kriteret në fakt që e kërkon Ministria, sepse certifikimi mund të dalë në gjuhë shqipe. Por unë personalisht preferoj që minimumit ketë një gjutë huaj, sepse në qa gjuhë do të heqë grupin. Me këtë lëvizje, Bashkia e Lezhë synon të ndikoj tek turizmi duke mundësuar edhe një shërbim thuajse të munguar në këtë zonë. Kurrikula do të jetë plotë dhe ajournuar me të reja që vijnë nga fusha turizmit, duke mundësuar kushtet më të mira për të interesuarit.